Σκυπόνια δε δέλπρα. Një δέλπρ δε një σκυπόν u bon mikesha dhe e kalonin kohën me njëra tjetrën. Edhe shtëpizat i ngritën pran. Dhelpra në zgavrën, kurse shqiponja në maj të pemës. Një ditë të ftohtë dimri, shqiponja nuk gjente ushqim për zogjt e saj. Edhe dhelpra kishte marrë rrugët për të gjetur ushqim për këlyshët e saj. Kur pa se dhelpra nuk ishte aty, shqiponja rëmbeu këlyshët dhe u adha zogjve të saj për t'ingrën. Dhelpra, kur u kthye nuk po u beson të syve dhe ndjeu dhimbjen thellë. Kaluan ca kohë dhe dhelpra u shtirë se e kishte harruar se ç'kishte ndodhur. Në shtëpin këtu pran, i tha shqiponjës, është shtruar një tryezë. Shqiponja shkoi dhe rëmbeu ç'gjeti në tryezë. Fshatarët e diktuan dhe i vun zjarin pemës ku kishte folen shqiponja. Shqiponja u ngrit në ajër, por zogjt e saj të tmeruar u rëzuan për dhe, dhe dhelpra filloi t'i hante në sytë e shqiponjës.